Përshëndetje! Traktor Landini Klimber 65 kuaj fuqi, katër gomat i ka gjendje perfekte. Është i pajisur me gjithë dritat në kabinë. Motorrin dhe kamion e ka gjendje perfekte. Sediljen e ka tre. Mbrapa ka shpërndarës hidraulik me 6 dalje, ka pistonat ndihmës dhe krahët hidraulik. Neve këtu na mungon shoferi. Për këtë arsye Ju kemi ulur 3000 euro, ja kemi thënë disa herë. Pra kurseni 3000 euro vetëm se na mungon shoferi. Ja t'ja bëj një llogaritje të vogël. 22.000 euro që kushtonte traktori, ju kemi ulur 3.000 euro. Sa bëjnë? Bëjnë 11.500. Dëshironi t'ja ul akoma më shumë çmimin? Unë do ja ul akoma më shumë, pa lejen e shefit. Për çdo lloj informacioni tjetër mbi traktorin, na shkruaj në WhatsApp.